Kur ti t'i drejtohesh këtij krahut këtej, duhet ta lash mirë gojën. Dëgjove? Edhe ngrije kokën. Tani ti je i akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Ej, për korrupsion dhe pastrim parash. Ja ai aty. Dhe ne s'kemi thënë asgjë më shumë se sa kanë thënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kanë shpallur non grata për korrupsion, thuaj po apo jo? O Sali, më shif këtu, ngrije kokën. Ej, ngrije kokën Sali. Ej, 100 herë të kthehem mbrapa, 100 herë të kthehem mbrapa atë një gjë. Ti Jozefin, të lutem, mos u bëj, mos u bëj sikur të dhem shpirti për Saliun, se në 2021-shin kemi bashkëpunuar bashkë kundër Saliut, sa për korrektesë, ë, që ta të lutem. Të lutem, këtë pjesën, këtë pjesën ma kurse pak. Këtë pjesën ma kurse pak se unë për fat keq di shumë gjëra, edhe si ndanim to llogarit, vetëm se ti na dole, ti na dole huq fare, se menoja që do merrni një votë Shkodër, po e di si dole në Shkodër, Jozefin, siç dole në diasporë. Njësoj, njësoj.